Unë po them pse duhet, Ronela më tha mu, pse duhet të vazhdojmë me këto partitë politike. Ore pse duhet mi dhanë lekë si fillim shteti. E kam fjalën për shtetin, jo privati apo ato që japin kotizacionet, nuk më intereson. Pse duhet të financojmë? Ti heqet leku shtetit. Po për çfarë? Në ço? Ne po themi ti që ai që jepet lekun në dorë. Po kur të heq lekun shtetit, do fillojnë këto maskrallë që edhe ligjet hetuese instancat hetuese, institucionet që hetojnë këtë gjë, ne i kemi kot. Arbis, e kupton se jepet leku në shteti që të mos i financoj banda. Vim banda dhe financon partinë. Po pse më faj, jem është që e financon banda. Unë thë mos ikin leku jem ka ato. Banda pasaj është prap një institucion tjetër që duhet merret më atë punë. Po nërkohë që banda po financojnë prap. Po këtu kemi problem madh nëse ti e quan bandën institucion. Përveç se parave të shtetit, partitë kanë hapësira të tjera për të marrë para edhe me donacione. Arbis, atë lutem, di një institucion që ka bandë mbrëm. Problemi është që ne po kërkojmë. E kam denoncuar në SPAK, në prokurori dhe në KLSH. Edhe ja them haptas. Di një institucion që kanë bandë mbrëm. Po mua banda nuk është institucion. Sigurisht nuk duhet me qenë thuj, por që është fakt. Banda është institucion. Është institucioni më nonsens. Ministria e Arsimit dhe Sportit. 12% e kandidatëve që brenda partive kur shkojnë dhe për zgjedhje, po ti pyesësh sa lek ka partia, nuk e din. Dhe ne themi dhe synojmë që ato s'njohin programin e partisë, vetë i thu lek. Po çfarë thu man? Ma thuj çfarë po çfarë. Po çfarë thu po e kam bë provë vetë kam pyet. Deklarohet çdo centim me qënë se partitë e thonë, e artikulojnë që ne pa tjetër jemi të gatë. Duam të jenë transparent. Duam të jemi transparent dhe ne... Vetëm transparent nuk janë. Dhe ne përpiqemi që me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i cili është ai që merret me mënyrën se si ja u kërkon. Nuk e realizon dot kjo gjithë kontrollin. Doli nga KQZ-ja kësaj radhe që kishte shumë faqe në Facebook dhe Instagram të financuara me 40, 50, 60 milion që bënin nga këto postimet sponsor, dhe nuk ishin të lidhura zyrtarisht me një parti apo me një tjetër, por që postimet e tyre të shonin ujë tek njëra apo tek tjetra. Pra, nuk ngelet vetëm te deklarimi që bëjnë partitë, sepse deklarimin ti mund t'ja kontrollosh. Në moment është thjesht lexues fatura. Pra, duhet të veprojnë edhe gjithë institucionet e tjera për të jetuar. Ore zotri, si delni popullit përpara që i thoni duam dhe do bëjmë demokraci për ju, kur ju nuk keni demokraci brenda vetes? Kush nuk ka demokraci? Po nuk e keni pra demokracinë. Po nuk keni pra demokraci, se nga Alesia, momenti që s'ka transparencë. Po të kishte demokraci. Transparenca është, po Po transparenca është në demokraci është. Transparenca është dhe është formale, duhet të kontrollohet. Demokraci nuk do kishe më të votuar në Shqipëri persona anonim dhe nuk do kishe në kryet opozitës madhështorët. Që këtu